Nisim me njërë komunikimin së bashku, duke parë temën e ditës në ekran, por edhe mënyrën se si është votuar. Kemi përzgjedhur që diskutojmë për policinë e shtetit, për çështjet e rendit, të sigurisë që patjetër janë shumë të rëndësishme. Andaj besoj gjithë e keni ndjekur, e keni parë çfarë ka ndodhur. Nëpërmjet një konkursi që edhe këtu sa le të themi i drejtë i ndershëm ishte ky konkurs, gjithë mund të flasim, por nëpërmjet një konkursi është zgjedhur edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, edhe 12 drejtorët e policisë në qarqe që dihen përmendje emrat normalisht përmendje konkursi një pikëzimi, ajo që mund të themi është se janë ndryshuar gjithë ata aktualët, le të themi garda e vjetër në thonjza kanë ardhur drejtues të rinj. Ne ju pyesim pra ndryshimi apo rinovimi i drejtuesve të policisë në qarqe, a do të ketë ndikim, a do të jetë efikas, a do të ketë më shumë rend dhe siguri. Në sondazh janë 822 vota, 49.3% atyre që kanë votuar, mendojnë që po, me këtë ndryshim, me ardhjën e një brezi të ri, po e themi, ose të personave që nuk është kanë qenë për vite, vite me radhë drejtues, do të ketë një ndryshim, pra në farë mënyre parashikohet bëhet punë me mirë. 38.3% thonë që jo, nuk mendojnë se të ketë ndryshim, dhe një numri madh në fakt, atyre që kanë votuar, 12.4% kanë zgjedhur alternativën, nuk e dinë, ose nuk e kanë eksaktësisht një mendim apo një opinion të qartë. Vjoni të votoni në sondazh, në studion në telefonatën e parë dhe mund të diskutojmë patjetër për temën e ditës, se jo vetëm, ha. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Në sondazh.tv, si duke shfletuar faqet në zyrtare në internet shqiptare.com, çdo lajm të mundshëm që lexoni, votoni dhe në sondazh. Ju dëgjojmë me vëmendje. Çështja e tani i kësaj të tyre që janë këta ushtri të policisë, ka diçka tjetër, Andi? Po, se me zi dole të ushtri e këtyre tjere, drejtorët e policisë në qarqë, kaq. Më thuaj. Bile, unë isha më shumë përgjitur për këtë rumbullakun të votësajnë, e sa tje, por me sa dëgjova, në të kryu gjithë po të shqiptare e kam për në të rivisi morët, këto të sabrizojnë në vëndet që janë qik, si thonë, si pun pedagogu pra ekspensën e tyri që kanë patur, sepse kanë patur. Përdoret shpesh ajo si lëvizi në akademinë e sigurisë, e tjere tjere. Po, të tje pra. Pra, është i gjë mirë, pra nuk kanë shkuar në një sektor që kanë nevojë dhe aty, me këta specialistët e policisë. Edhe prandaj, por diçka më vjen tjetër më Andi. Ma thuaj. Kam lexuar dhe aty të tan fokus se çfarë thoshte për atë i Libeqi, më thënë, në të sens, a i ka të gjithë... Po, edhe unë e lezova pak, i hodha një sy, po jo të plot. Ne, pa, unë e lezova dhe duhet të them që ajo vokësi nuk është në Terezin, nuk e dip, se të të shatë në të mënyrë të ashtu të shpërfilu, ose të nuk... Jo, në mënyrë të shpërfilu, thash, nuk më nuk ashtu, ose i në zhupa, të dalje thot që në kërcenoj, tha, i Libeqi, ajo është mësuar, ku kam parasysh një ngjarje në kuvend aty kur i thash po filmonte ajo edhe thash aty qevalis pse qevon nuk fare nuk qelloi fare më në katë mënyrën e mashtrimit atë si mashtruese okay. Që qen që do dali tani i dy beqë do vrasi do prese tjerë tjerë por edhe një gjë që thotë edhe ai Ilir Vizeri që ju ndoshta para dy ditë shpro për këtë gjë janë barbar këta që bëjnë këto veprime gjatë. Sa ato duhet të flasin normal, nuk jo me të titull, nuk qarë edukate japin këta në të devotetet. Nuk e di që shkar gjuhe, ati edhe ju më toni mua që kërë jo më sa shumë. Jo, më, jo un, unë të them, më sa shumë, sepse ne nuk do marim shumë bujt e këqinjë. Ne kemi programin tonë, respekt po, të njëri tjetrit, atyre ishë në ndjekin e tjere tjere. Dhe gjithmonë njëri ju të mos jeti prirë të marri shumullin e keq nga tjetëri, marri shumullin e mirë, apo të vendosë dhe një standart vetë. Po, pra, ore tek, andë jo tek mua, se unë nuk marë... E, të kuptohet, kuptohet, unë nuk jau thash shumë drejtë për drejtë. Së në mua, e se zhubë nuk ka nivel me mua, se tjetër nivel, ose jam, dhe babën time kam patu në pushtetit, ta dish mirë, edhe këshu që rrit nga i familje, me kulturë, me edukatë, dhe ato që më njofin, dhe din shumë mirë. Prandaj, juve, mos e thoni këtyre në teleshikuese, jo tek mua, që flasin, po gjësa dëgjojnë këta, si do të flasin këta,
në ju, në këta do shta janë qikë më shumë, po të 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 mamë këtë do të bëllë në gojë, do të bëllë në gojë në ata të tasit në normalë, si që është portfolio, edhe atërin bëllë në gojë këtë e tjerë, falim dhe. Mirë, falem në deri, të përshëndes për telefonatën, sa po jo a thash, di qëka të tilë. Mirë më njësin, mirë më njës. Mirë më njësin, përshëndetje. Urdëroni përshëndetje, marëm një tjetër telefonat dhe opinion në studio. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë më njësit, Andi. Mirë më njësit, të uroj një ditë mbarë. E ke një mendim për temën e ditës, apo diçka tjetër, ju të gjoj? Për një mendim për temën e ditës, ne i kemi parë sa erë janë gjuar këta drejtorët e policive. E i qasje, vrasje më shumë ka dhe vjeri më shumë ka. E respo qende dhe njëzit vrasit dhe cilët janë. Po i them ti para forësit, që poli për punën e komisionit të Beqajt, që nuk thotë që aju si e kishë aju në kretari? I kujtë? Që e ka marrë spaku të ashtë. E Plaret Ndreca, në kretari komisionit është Plaret Ndreca. Plaret Ndreca? Po. Që nuk letë për Plaret Ndreca në aju që ti ikë të komisionit, që është në e tim nga spaku? Që tërë punën, tërë ato malin, aju i sjellë. Ndreca i sjellë. Tërë ato që nuk përmbaron ajo Beqaj. Se është kundrët ajo. Ajo po të asunit diapatin e gjyqë kërët e spaku, ka për të thenë. Ta shine të imi shala betë në mirë o ti, Andi, se s'kemi qartimi. Ne kemi alin e pensioneve. E pra, i shala të betë në mirë për qëfar? Për pensionet, për ekonomin, për qëfar? Për të gjitha. Për njëra të parë për ne plejtë, që jemi të një vjetë. Për ne të bedë qikë më mire. Se këta, kryetarit bashkisë, këta kryetarit e bashkisë, për në arriti rogat e tyre, e vajten ka 2.600.000. Kryetarit i bashkisë kërësës për a i filoja, i vajti roga 2.600.000. I rritin vetë këta. Po që nuk rritin dhe pensionet aty të kërësës që ka ju? Ato paratë, ato përqine që mera i ga ujë. Se 7.000 ka ujë, edhe 27.000 ka të vëshe. Ja ka që ka rrituaj për të rritu rogat e tyre. Ja ky është krimi që për ndohë t'i populli. Falemderit, Andi. Falemderit, falemderit përshëndetjes për telefonat. Përshëndetje. Mirë më njësi. Përshëndetje. Ju të gjojme dhe mëndja? Edhe birën e do pa përmenë, të kur më sitë që ta në televizor, më shkën në goja nëngë. Nuk po të kuptoj, po ju të gjoj. Po ju të gjoj, po. Pash edhe birën e do pa përmenë, se kur më të zënë në kanë që ta produkte, më shkën në goja. Mund të flisënë, ju të gjoj. E për me në gju, do të me në gju këta, ishi bakal e në ishi akal, për punin e temës. Ishi dhejtujnë e policis, mas i mur, aja pashapur da ju murën telefonat e zonat me njëk penalisht, me njëk spaku, e vun dhejtër. Ta shmerë e mend, kuptejët e sotë të zi, ko shar kuptimi ko, për ju, jo për ne. Për ju si dhejtër një emisionin edhe për ton ju, se një gazetar të kroniks, ma mi e me thonë kronika, ma e artë e Shqipërisë, dhe kure dhe të në dhe menisë dhe i manshën, i nipi e në vërhus, a i zakatorë që sot e tonë ditën, jonë nuk përshujnë ata eshat që i ka vëra, dhe i ka vërhus në për brege prënjësh, për me mos mjë gjithë atë zvorë, atë ashtu. Pra sot vetën ka që duhet për me ditë kumi shqiptorë, e dhe të në i nipi e në vërhus, dhe dhejtër policisë shtetit, një që ju murë telefonit 4-5, por amas 4-5 dhe mund dhejtër policie. O, ondi, jeni ju mërë qohi, mërë ju o brezdi intelektuali ri, e dine mërë të nuk mësë e të bolën e se kështë këtë popull, do patanë rrisa si flotën në televizor, jonë ata kohra si dhe përshtosin ma standartin, si thot, ma i mirë i thot, intelektual shqiptar, politikan shqiptar, ashtë kërë ma pjoti i komit burç edhe shqiptar edhe turbi shqiptis. Faleminderit. Pra, ku ka shku shqiptia ndurën, e ku i kora, o, ndi. Të kuptova, faleminderit. Të kuptova, faleminderit për telefon, anën të marrë i mendim dhe opinion tjetër.
Urdëroni, për shëndetje. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, për shëndetje. Ju dëgjoj me vëmendje, mirë se vini në program, ju dëgjoj me vëmendje. Unë pikës pari du të them për drejtorët e policive, janë drejtorë të ri me zgjaketat vjetra. Të gjithë këta janë në qofta se të bërë një verifikim thjesht, të vjetë, par... o baba, më, o baba, nëse më dëgjon... o mama, o gjyshi ka qenë antarë partisë punë Shqipërisë. Oke, okay, të lutëm, mbaje mend mendimin, shkurtimisht, diçka do t'ju them. Më thënë, këtë herë, edhe drejtori përgjithshëm dhe këta të tjerët janë zgjedhur nëpërmjet një konkursi. Sa e besoni ju atë konkurs, ma thoni. Unë nuk them që është konkurs 100% i drejtë i ndershëm. Nuk di ta them, edhe se cili ka mendimin e tij, s'pari. Dhe së dyti, janë ndryshuar dhe të gjithë. Domethënë janë ndryshuar dhe të gjithë dhe kanë ikur ata që kanë qenë drejtues për e i vitesh. Pra këta pak a shumë nuk kanë qenë asnjëherë në të kaluarën në poste kaq larta. Prandaj e bëjmë këtë diskutim. Kjo ishte për një sërim për ju dhe të gjithat që na ndjekin. Mendimi ju takon juve se cili e shikon në mënyrën e tij dhe unë ju dëgjoj. Konkursi jashtëzakonisht i mirë do të ishte nëse do të vishin nga diaspora. Ata që shërbin në gjitha policitë e Europës, fëmijët e atyre që kanë shkuar në Europë. Jo vetëm në për drejtor policisë, po për gjitha zanatet e për këtë politikën, po se edhe nga Europa, Shqipëria nuk bëhet. Ni, këta të gjithë si janë, pak përshin, i ka, haj, tajta pa, kush u bë, i Elbasanit me gjithë zavrasje, i Shkodës me gjithë zavrasje, i Durësit me dhe zotit zije mozi, i Tiranës më se lujë sa më shplët, e në mëra pa tjere, jo përka, njo, vetëm i qënë kini përësysh, duke pa, vetëm ke gjithi feziu mëram, me zëm koka, sa gjimë nona është janë bëra, e sa po vritën. Shu që ashte, policia shtetit, s'ka që a bëjnë, as drejtort, as polis, këta më mirë, të vejnë ka i zëndarë ku zogut, të apin në rogat ke shpia, shmet, nuk kanë që a bëjnë ma. Për sa i përdet saj. Për punë e pensioneve, as i pensionist mos të ngohet. Po, për pensionet, as i pensionist më të qahet. Pse? Se, fjeri i bani sak me rogat jashtë zakonisht më administratë dhe bashkisë. Dursin i kimi mbardive, kanë dhe gjiro, kanë marë fondet e rrugve, e në kërë i shëfë Facebook e në internet, kanë e zetë shpërti të kej pa e në kërë ishë. Kërë që mëse duj, Tirana më e në më mirë, era kënë i kënë i vje inserator, fix plehra. Kështu që ju respekte për ju, falemnderit që më hapët telefonin, e kërë që sa më mirë, e fnet. Faleminderit. Edhe unë juroj shëndetë çdo të mirë, ju dëgjova dhe ju kuptova. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Po mundohem shumë, me që le të themi kam marr kritika, ndoshta i quaj kritika në thonjëse që t'ju dëgjoj edhe në një farë mënyrë le të themi të mos ndërhyj. Megjithëse un kam mendim dhe opinion tjetër për ato ndërhyrje, nuk është ndërhyrje, është një pyetje për të zhvilluar bisedën dhe për ta moderuar më mirë. Por ju dëgjoj, ta provoj mirë kështu. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes Andi. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, të dëgjoj me vëmendje. Është rasti i parë unikal. Nga viti 1912, i përzjedhe së policisë shtetit. Me konkurs. Është rati më i qëllqyër, rati është me pikëzim, është me konkurs. Mendoni se ka qënë konkursi drejt i ndershëm dhe janë rendidur si pas në rritës. Dhe tani, është konkursi i drejt, ka pas dhe më dhe nuk kanë qenë vetëm aty shqiptarë, kanë qenë dhe të ambasadës amerikane, janë monitoru edhe nga jashtë, edhe nga ambasadët e huje në Shqipëri. Do tjetë efikas kërë ndryshim të gjithë drejtorët, pletemi të rinjë në i farmjur e gjakiri. Këta 12 drejtorë është janë ajka e policisë Shqipërisë. Ajka e policisë Shqipërisë. Mendimi im, të shtekë këta mendimi tje, këta duen dhvje a gërën ku liqaj, që këtë zënë Beçani, a dhe në se gjini, dhe të vje, a i agim sheu, këta kërkët në ardhe ta, ato që e kanë dhe Shqipërin në fështatën, këta kërkët në da, pa nuk ka përta dhe e di, ato mundohen të javej shqetë me policisë, unë i them atyre,
Jepi më në binë policisë, më s'folli e shtu. Më s'folli sa të tullbi botë. Në dhe se për ta përka policinë e shtetit, ne e demoralizojmë. Që është kjo këtu punë, që është kjo punë. Darjen e ne nga ato një kohë qënë bagajonë dhe zatjeve, se asin keqë për policinë. Policia është sylla kërësore e Shqipërisë. Ajo është për shtetin kom. Bashkë me drejtsinë. Mirë. Faleminderit. Hajtë pra miru pafqin. Tullbi botë. Faleminderit, ju përshëndes për telefonatën. E marrim me një tjetër opinion në studio, shkurtimisht për momentin. Përshëndetje. Por presim tjetër komunikim. Urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Po, mirëmëngjes për shëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Ju gjuj shumë mirë, keni një mendim për temën e ditës se është një çështje që besoj ka interes. Rendi, siguria, drejtuesit e policisë etj etj. Po. Për shëta këtë jemë zhjithë, për në rrimin e drejtorëve të policisht, pa kjo ndë, mu nuk ma mu shumë menëm kënë rrimi i shtefësi i drejtorëve i përgjithve. U bëdhe me konkurs, sa me ndoni që mund këtë qenë konkurs i drejtin dërshëm që e kanë fituar ata që kanë merituar një farë mënyre? Se edhe këtu është ndryshimi, pra që është bërë një loj konkursi. Tani, për mua, Ondi, për me demin tima si që nuk dhe të prodhojnë kjo ndrimi i drejtorëve policisë ma shumë se ma për shetën dhe ata të farë, sepse, ka të bojnë ma shumë, më karë, bojnë ma shumë praktika se sa teoria në jetë. Ata të vjetërit që kanë nej për shumë me 4 muja, 6 muja, vita, 2 vite, janë maj, është maj pregatitën se sa e gjithë ka një rrisët, se unë mund t'jemi shumë sa dush, mund t'jemi bo kur sa dush, po, nuk e një funet bashkë shmirë, du të me dhejtë një 6 muja e vitë për me mësue të bashkë sa manë që i duhet. Pra për mua nuk dhe japim në rëzitat, për të flasë për... Shkurtimisht diçka tjetër se... Po, ma thuaj. Për punën e drejtësisë, për edhe këtonë drejtësia, është për tokë farë, nuk me në gjave se shabat drejtësia, gjitha janë ekonomie, gjitha shëndarë dhe janë njështë konturëve, po. Po mirë o burë edhe, sa të dreshin banë, kështu të shim lidhe në komisionet e të mërë atjeve, një sekatorë në parlament, debatorë atyre anë ujtë në davanë, shmerë të gjahve, shkojnë me nëzirë shqytin lirbeshës. Po mirë me lirbeshë, ka po faj, ka po në qëska, e ka morë prokurorë jam dore, ka morë gjukata, ajo vendosë, nuk vendosë, qënë të komisionet, qënë për shkatru popullin mërë. E kemë jetë me 100 milek pension të në për në shkatru për në nëzirë jetën mërë nuk jam kësharë komisionet. Atër ose të jeshtë komisioni parlamentarë, atje të japin drejtim, drejtësish, ose të bere drejtësia direkt me këtë punë, që nuk ati shkojë reportërin në gjukatë në prokurorë një, tu e që këka vjetë, ka shkatru, ka vëra, ka për, bere gjukata, bere në masha, e të bëhatë një shka se mërru, me 100 milek pensioni, thëllë e diramës, po e diramë, jo, kërë minisër, mërru me pensionit që në poshë 200 milek, që jetu në amorë shpirtin për gjallit, mërru me pensionë që në poshë 200 milek, ato që në gartë 100 milek, 300 milek, 1 milion, lejë ato, mërru me 200 milek, që njerë, më sënej, regulojët atë tjërë. Për në lejë, të kërë shumë a mirë. Faleminderit për shëndes për telefonatën, për kërëm në studio, edhe do të vjojnë komunikimin së bashku, të më lidirë se kemi në ekran, me njërë marim telefonatën e radhës, pra ndryshohen, rinovohen, letemi, e fitojnë pozicionin në përmjet një konkursi, drejtorët e policisë në qarqe, çfarë mendonis do të cilë kërë ndryshim, do të jetë më efikas, dhe a do të ketë më shumë rendë dhe siguri. Për shëndetja. Mirë më njësi, për shëndetje, ju të gjojë me vëmëndje. Mirë më njësi, për shëndetje. Edhe mua unë që ditëm për një gjemë e juve, për i dhe utë. Ju i beni pisë të rajera që ju vjenë aty, të rajera që bërën të tek, ne ju i beni pisë. Diskutoni me budaleqe dhe me loj budaleqe, i beni pisë. S'po të kuptoj? I beni pisë, duke të diskutoj loj, që s'kuptojnë, ti kërkon të vesh dëshim një konkurs që është bërë atije, një një keqë u bëjnë konkurs, ti vehjes, hef, balt, rrugve këteja, duke folu bratëshe shtrapë. Jo, zëtri, jo, të ludëm, se unë nuk do farë asë bërën protagonisë, do të gjë juve. Po në momentin që të gjë ty, që thua këtë gjë, unë duhet përgjigjem. Unë në një farë mënyre në vëndryshim dhe ngrepi këpjete për shdo gjë. Puna e një gazetari, e një njeri ju mos besuas. Ti bërë pisët, nuk bëjë asë një gjë pisën, se cili, të lutëm, se cili ka një mendim për atë konkurs,
Sa i ndryshëm, sa i drejtë është, ka një mendim ti, dhe kaq. Është abstrakte, ti thua gjëra abstrakte. Po mirë, të besojmë çdo gjë që na hidhet ne, që na jepet. Pse që nga abstrakte? Po ti, po çfarë do besosh? Ti bëj, ajo që thua ti është abstrakte, çfarë do ndodhi? Çfarë që pyetë, çfarë do ndodhi? Pyetja është kjo? Okej, faleminderit. Ndjes, ndoshta faleminderit. Marrim tjetër opinion. Përshëndetje, përshëndetje. Çfarë do ndodhi? Po nuk e kuptoj. Okej, mirë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes, urdhëroni. Mirëmëngjes, përshëndetje, Andi nga ana jon. Duroj një ditë mbar, ditë me shi është nga ne, juve. Edhe këtej, edhe këtej me shi, me goxha shi, po ka kohën, ka vaktin. Normale, normale. E di qa me ndova? Bet, jallë. Ndjes, nëse në ndjek, nëse në ndjek a i zotria, se, shikoj, ja është për unë ditë jem, edhe mund t'jem edhe me njëherë. Nëse në ndjek a i zotria, edhe njëri kërkojnë ndjes që në bilolinë ashtu, por, do më thënë, me atë që tha i, që pse ngrini një pytje, pse diskutoni një gjë, pse diskutoni pensionet, pse vini në dyshim, thashtë të mbillin fare programin, e të nosmani mendimin e njërzve të qytetarve, për asin gjë, me podndishe logikën e zotris. Në qovë se gjove atë, etire tjere, se zdoat bëmi bezdishëm, po ta mbyllim edhe, ne këtu jemi për diskutuar, për të marrë mendime, për të marrë këndë vështrime, qëndrime, për të folur për fakte, për ato që janë me dyshime. Tani, më thuaj, më thuaj. Po, tani, unë i ndjek për ka shumë dhe para forësit, edhe ata i do të stasim brapa me desat marrë emisioni. Unë që do të bëj një veretje. Pa tjetër. Gana ime. Pa tjetër, pa tjetër. Tregoj shumë tolerantë, tregoj shumë tolerantë, shumë i durushmi, te për bilezë jashtë normave, do t'i shi qikë më racional, mi prerë. E drejtë. Që nga unë i fari, nëse të bëjtë tila dhe prime. Kuj duke i përqenë, kuj duke i përqenë, në mos dhe pjesë emisionit. Dhe shkoj nga dojë atje, kuj të ke i përqenë atje nga shuri kaltë. E di vetë, e bëjnë vetë gjithë. E drejtë. Ke shumë drejtë, ke shumë drejtë. Po ta me ndosh thellë, ke shumë drejtë. Më thuaj, më thuaj. Më thuaj se na i ku koha, të lutem, po. Tani, e ndoj që më bërëma të punë me atër e mimit atër e punësit policisë, ju është bërë me pikëzime. Me pikëzime konkurs, po. Shumë mirë është bërë, po. E, tani, dhe aty, dejti ku ka në një kështë, dhe e tolerim në një mendorë, po, mi dhe ta, dhe shë se janë të zgjedhur. Edhe isha latë të esin mirë, po, u shendi qka. Po. Gjodha aty që zotrinë nga zonë e veriu dhe nga të, se të tërë jemi një, po, ja që zonë e bëmbara, veri, ju, lindje, të ndim. Të dhe i, që do bëj, kuj që do bëj, orë zotri, orë zotri. Që ati bëj unë atyre, atyre zotrinë e të shkodur, se të e të veriu të tërë që e majë pushë me dojtë për një fjallë atje, një shërë dhogë në bështetë fundë, djemë dretë kokët. Për me që do bëhe që ti policisë, që do bëhe polici? Do rinë dherë më dhera i, do në ruaj në edhe që bëjmë në, se zhjemi në edhe, në fritemi në për një grafë, për një hu. Kushe ka fajnë këtë mesë? Policia? Mos do atë, mirë thaj që parë, mos do atë kulishi, mos do atë shene, ati të beratit e kushia, ata kriminella që dojnë e vra me frem, e banë Shqiprin ashtu si deshë, shesh, e përshesh. Që që policia, për me njëmi tim, jo se s'ka, ka dhe fudulla, aty nuk po flasë me emër, do t'i lëmë njërë tjetër se kam me emër edhe këtu të neve. Po, ku t'i bi njërat, do t'a thomë. Tani, që do bejej? A i e ruon, ne gjemë, po për ruot popë më i tëra, me policia më brapa, që bëndi? Ama ka dhe nga ata, që të mos me qakullimin, ne tani kemë në hapë, qakosët sepsh. Po, valla i dalin zjerin edhe rjepin edhe vjedhin atë e stëndaj edhe atje për një sinjal që sëndes të përshemo e gabimje, por e odo të japëshin tjepje parano bështë nami. Ok. Ani shikur të me është mëndryshje, po, ka gabime. Pra ma jo si përmë këta, policia kështu, policia kështu, që faj ka polici mëre. Mirë. Por rja tjetë të radhën të jetë atje, ku se unë fletë për gjumë të. Faleminderit. Mirë, jemi në studio, vjen komunikimi së bashku, shohim edhe temën e ditës, por pse jo edhe mënyrën se si është votuar në sondazh.tv. Ndryshohen drejtues të policisë në qarqe, rinovohen, janë ata që le të themi nëpërmjet një konkursi
kanë marrë këto pozicione edhe për renditjes me merit në përmjet konkursit, pra nëse mund të themi kështu, me gjithse sërishës gjithmonë do të them, se cili ka mendimin e ti edhe për këto konkurs, për këtë loj konkurs e për çdo konkurs tjetër që bëhet, sepse dikush që mendonë që këj mund tjetë pa e parajgjikuar fare, këj mund tjetë një konkurs jo i drejtë, ka i mendin pak të në të thotë, ne këtë jemi dhe prandaj pretendojmë që jemi demokraci. Pa e parajgjikuar fare, mendimin e ka gjithë se cili. A do të ketë më shumë rend dhe siguri, a do të jenë ndryshime efikase, në gati 900 vota, 29.4% thonë që po, pra do të ketë ndryshime, do të ketë më shumë rend dhe siguri, 38.5% thonë që jo. Mirë, marrin telefonatën e radhës, për shëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, për shëndetje. Po, si më ke një mërë, zotni? Mirë, në përgjësi mirë, jo si jene. Po, ke një mirë. Mirë, jo si jene. Mirë, një gjatë, pami nevoj shumë për ty. Ma thuaj. Kana një rrugë të në me shatit domen, që asirët me rothas drunit nuk kalon, nuk në bje kush mra, pa në ka pa përmtua bë në këbeci, se pa në bën, nuk në bëni, pa në ra një par halë që nuk e di kush veshna. Për çfarë rrugë bëhet fjalë? Për gjithë fshatin, a është një rrugë sa e gjata, sa... Çfarë punë ju zgjidha jo rrugë? Është punë ja 2 km e ditë. Ja 2 km e ditë qka. Ja 2 km e ditë qka. Ne ka pa premtu në fushat, që ne ka dalë gjo për e ti, veshë si atë ditë si sëtë. Ti kanë mirë, me në atërë një vëzhgua stanin, me kërkua mua personalisht, nuk në telefonit të me qua punet e në kryet, me pa haj me sërët balit vetë. Edhe njërë në qëfar zone? E para, e dyta. Urdo? Edhe njërë në qëfar zone? Banoni, ndodhet kjo rrugë? Kur gjanë, hiq, pritni. Pritni, kur gjanë jo. Mirë. Një gjo? Po. Andi, ju të gjoj. Pisha një, pisha me shtrua një halë tonin që ne përket shumë. Po. Del punat e pensioni, me marë qmimet e 2013 me të sodit, ashtë me qajtë fëmijan barku në nëndës, si thotë kam ngritë pensionin. Më rakesh, për një përbuzje që i boni një pensionistit e dirama pardje, më duke habiq me shumë qështje ti, ajo është i njerantës, nuk është kultur, as njerëzore, as qytetare, as kërshfaret. Pra naj, ishme kene mirë të marin konsiderat halin ton e vujtjet tona që po pëkalojmë, dit për dit. Ta shkëm që me thonë, të rojsh në të jetë gjatë punë mara. Faleminderit, përshëndes për telefonanën, mirë mëngjes. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, Ani. Ju të gjojmë e vëmëndje. Përshëndetje, Gjallë. Ta shi sa u përket të gjithave atyre që të gjojmë atyre. Edhe... Dua të mere me qik me do teme që është aty për punën e atyre që të kundështoj një person aty e gjodha në kores. Ta shi puna e gazetarit ajo është të nëzjeri temat, të qoj temat, heqi temat, bëj këte. Puna e gazetarit është të jetë gjithmonë dyshues. Shiko, dyshues, hullumtues, deri sa të shikoj faktin, gjënë e tjere. Po... Gazetari po largua nga populli, po largua nga ato të tia të kuptonti, nga ganati tia, ta them, kështu është, ta shi, ta i përketa se aty jam kësish dakord në realitet me ato ndërrimet që bërë, dhe po tjetë për mua, unë ato ndërrimet duat i bëjë kuptonti të pak të fare njëherë 4 vjetë. Edhe jo merë këtej pase që këteja, në 4 vjetë të strukturohet komplet policia në kuptonti e shtetit. Se me njërë sa dhenë dhe pilojnë ato gjumëtyrët e tyre pasën dhe hapen në gjithë atë. Më kuptonë, Andi? Po. Ta shi, sa u përket, ta shi, ta gjera dhe tjera, se me zitë ka, pasën nuk s'kam ka, për po piko. Ma thoj, pa tjetër. Edhe, sa i përket ati komisionit të hetimor.
tash ora buri veut po neve shpresojm shum gjera te mira na ata mo po shtup ti shikocet i djoshma buri veut se un vjen ndoqa ktu te ju ndoqa aty po shtur mor buri veut te djosh ti nje nje goxha femri nje goxha grua te me kultur me nje lav te ket nje ashuqe po miro ate gjeti po su kishte gjetur tyja në atë përgjigje do t'i pjeti atë kulturë, do të regon të e i karqite. Po jo me e mi popull, mi gjitha njërë, mi të gjitha e mi njërë, kultura, sot jeti, nesër e shtjeti kjo. Po, duaj më një lafë të mirë ati që duhet të në ati, ati, bej pjëtje që duhet berë, tak, edhe gjukaci, edhe prekurori, sot me demokraci, është se nuk të merë të e të fuste ati e të këpuste hurin, po të pyëtë ato që kënë nuk e detyri. Është shumë negative për mu. Ta si sa për pensionet, andi. Po, e fundit besoj. Sa për pensionet, unë do mendoja këte është gjuna me këtë stresën që ka kaluar ku të ndi ato peripisira. Duhet të qoj dorë qeveria, jo se ndoqa që ka të të jështë e një 16% që po nuk e mora dhe shmira të dije që përkërën që jo pun që do bëjsh me vështë për disa kategoritë saktuara po realisht vështirë të kuptojnë ato se ka disa rethana që kjo mosh dhe në këtë mosh pak sa vendore, qëndrore po, okej janë do qanë që kësotun atyja që ishte të kështal jetë veqarta aji pensionist social. Do rritet mosha, dhe taj. Po, për pensionin social. Po, qatë do të rritë mosha, jep jato 5 leka dija se e ka vajtur në halajume, do vdesi, niku, si do ikim të tërë. Pra ndeja, unë për pensionet, ati krye minisi tim, do t'ja bëj një vrejtje, të madhe me i lasë. Po, kur të dhja jo që ka menduar aji, kur të ndja për të prili, që ka menduar që do regulohet një për pensionet. Pas ndeja, ka ato të tjera, pa mos të kërkoj pasaj të dalim shu, se kemi lereti me os, nuk mere do të me pensionistët të ti që që ndërkem, se ka dhe një jetë të tjera, da se do dhe shtia dhije. Mirë, faleminderit. Andi, faleminderit, që më gjove që shinderuar. Faleminderit për shëndes, edhe juroj gjithdo të mirë dhe inditë më barë. Mirë më njësi, ulin i pak zërën dhe vizorit, lutëm për shëndetje. Përshëndetje, për ju lutem, ulni pak zërin televizorit. E kam të mbyllur rrën fare. Jemi në regullë të tëre, jemi në regullë, ju të gjoj me vëmëndje. Kënaqësi që ju kontaktoj, urim për emisionin. Faleminderit për telefonat. Dhe, natyrisht edhe unë jam qytetar i Tiranës, po desha kam kohë që mundohem të komunikoj diçka. Pa tjetër. Më pas flasim për policinë. Pa tjetër. Ju merni informacion nga Taxi Lux, Endi. Po, Eldi. Apo jo, ajo që e për qarkullinë. Po. Unë jam në mosh dhe a i thot për një rrugë që është shumë e komunikushme, Urani Pano. Po. Nuk është Urani, po është Urani. Pse? Sepse është një partizane që ka rënë në luft dhe është femër. Kurse ky kolegu, qare kini juve sponsor, e përdor këtë gabimisht, e për maskullar. Ju lutem, ja komunikoni. Do t'ja them. Kam komunikuar me kokcentra në atyre, po ata nuk paraflasin. Okej. Faleminderit që në ndishtë në me ka shumë mundja. Ju lutem, i qytetar. Pa tjetër. Falenderit. Êshtë sepse jemi dhe në kuadrin e 80 vjetorit, të shlirua Shqipëria, janë vra partizan, histori, apo jo. Dhe të bësh një femër mashkull, që është heroin, besoj se duhet korrigjuar. Kurse përse i takon policis, jam shumë dakord me këto të vëndësimet, por kërkohet një bashkëpunim më i madhë qytetar me policin. Sepse shumë njërës, propaganda, kudion, sistemi, koha që kemi kaluar tranzicioni, i ka trembur njerëzit të flasin ose të denoncojnë fakte, ngjarje që shohin, krime që mbulojnë. Prandaj, është mirë që policia të rrisi komunikimin me njerëzit. Kjo është dëshira më e madhe e
një qytetari si puna ime që ftoi edhe të tjerë si të komunikojnë më shumë di, me policinë, por dhe ajo duhet të jetë më afër. Nëse më dëgjoni pak edhe ta diskutojmë qofsh unë gabuar, po nuk është çështja se cili ka këndvështrimin e tij. Tek policia, do më për lëvizjen këtu në Tiran, tek policia dhe tek komunikimi, unë kam diçka të tillë. Le themi që kanë dhe shumë drejtues mjetësh edhe çfarë shoh. Okay, këtu në Tiranë është problem parkimi, si në lagje, edhe në rrugët kryesore, për të shkuar diku, dhe nuk diskutohet që janë tabelat ku nuk lejohet parkimi e tjerë. Por, si policët rrugorë, si policët bashkiak e tjerë, në një farë mënyrë në thonjza, ngordhin për gjobitur drejtuesit e mjeteve atje ku ata parkojnë edhe gabim. Ore ngordhin, tani, nuk lejohet, unë këtë nuk e kuptoj, nuk lejohet parkimi në një rrugë në lagje. Edhe atje parkojnë se njerëzit dhe nuk kanë ku t'i lënë më. E kupton? Nuk kanë ku t'i lënë. Në pallatin lagje i lënë atje. Bëjnë gabim, nuk diskutohet. Vinë këta policat, janë dy. Edhe gjoba nga fillimi në fund. Dakord me drejtë se nuk lejohet, por cili është qëllimi i gjobës? Thjesht mbush sharkën e shtetit apo të lirosh rrugën me që nuk lejohet aty dhe duhet për ecjen e automjeteve? Se ti e vendos gjobën e lë ikën aty. Ti rrugën nuk e liron, automjeti aty ngelet. Edhe në tjera. Edhe unë këtë nuk e kuptoj. Mund jetë shqetësim që kanë shumë tjerë. Janë detyruar, gabim bëjnë që parkojnë, po dhe s'kanë ku t'i lënë e tjere tjere. Ani këta knaqen. Ju keni shumë drejt. Që vënë gjoba. Dhe rrugën nuk lirohet më. E kupton, se unë që marrë gjoba lënë dhe 4 orë të tjera aty. Edhe blokoj rrugën, ja vështirësoj drejtuzet mjedeve tjera tjere tjere, në një farë mënyre. Dhe këtu është një komunikim, është një diskutim, një gjë. Jo, i marrin rrugën me radhë, policë bashkiake, qa janë këta. Të dëgjova, ndjes, po, do me ka disa gjera që ka një logjik që nuk shkon ose ka një logjik që duhet bërë dhe diçka ndryshe. Pa tjetër që duhet bërë diçka ndryshe, për shembull unë jam një përdorues mjeti, dhe kam regjistruar mjetin tim në për parking ke parking Tirana. Po. Pra jam rezident dhe natyrisht kam një pull të cilën e kam bukë gjatë. Po, e kam bërë syshë do rezident. Kjo pull më lejon mua që të parkoj natyrisht në administrative. Pranë banesës time. Po, pranë banesës, po. Në njësinë time dhe të paguaj një taksë më të vogël atje ku është me pagesë. Po. Por nuk është ky problemi sepse në darkë ne gjithë tirancit, si juve besoj dhe unë, kemi vend dhe parkojmë makinën dhe bie me flem gjum. Pra, këtë keqësim të trafikut dhe këtë rrëmuj që bëhet në Tiranë e bëjnë ata që vinë nga rrethet. Po, edhe ata do vinë do lëvizin. Rregullimi i transportit publik. Po. Mos lëvizin, ta parkoj makinën atje ku është ai terminali i Tiranës, ti hypi autobusit, ai që ka një punë në Tiranë. Se më ardhmë po xhiron Tiranë vin gjithë. Për një pazar, shkosh atje ke tregu ku është tregu, parkojnë edhe aty ka vend, po para bllokohet aty ke unaza, nuk e di. Mirë, se ne shohim. Tregu nuk bllokohet. Ku bllokohet? Për para bankave. Po pra, e diskutojmë ju këtë me që përmendët ndihni të lëvizjen e mjeteve. Po edhe tek policia, edhe këto, nuk, domethënë, çfarë misioni është? Ka komunikime, rrugën, duhet i bëj policia më mirë me qytetarin. Se unë këtë nuk e kuptoj. Dikush e lë makinën keq, do ngabim, e zë rrugën dhe i vendoset gjob. Po i vendoset gjob dhe ikën polici. A i mund të lërë, e mori gjobën, e lë dhe 5 orë makinën aty, rruga ngelet e blokuar. Polici i ku se mjafton i vuri gjobën. A e zgjidhe kjo? Nuk e di. Qofsha i gabuar, po është diçka që duhet diskutuar. A pse s'do lërë herën tjetër ai? Po dikush ka paratë dhe lë dhe herën tjetër. Po sepse kjo politikë është që duhet të përqendrohet, fillon tek bashkia, është bashkia që e orienton trafikun. Është bashkia që orienton trafikun, ose po të shkosh në shtete dhe në qytetet mëdha të Europës, është me unaza. Do futesh ke unaza e vogël, do pagush 2000 lekë. Po. Do futesh ke unaza, do dalesh ke unaza madhe, nuk do pagush as i lekë. Po, po, pra, po. Ai që vjen nga rrethi, ai krijon problemet në Tiranë. Ashtu siç mund të krijojmë ne në Tiranës, po të shkojmë në Durrës, dhe kur mbushet Durrësi në plazh nuk e ku nuk e ku të ndalosh. Jo, ma ku. Edhe kaq e thjesht nuk është është kompleks, unë nuk e vën diskutim. Por është motivi, do më thënë vetëm gjobit. Tani për një parkim, do në kush doj që e ka... Tani gjobit, edhe gjobitja regulohet. Edhe gjobitja regulohet, se ti ke targën e makinës, në rrasë e ke bërë... Po, ka mënyra, në rrasë e ke bërë rrugë me targën e makinës,
Gjoba dy fisohet, tre fisohet, okay. Por për erën e parë edhe falet. Okay. Jam, ja, detyrimisht jam të akord me ju. Faleminderit, faleminderit, për shëndetës u zgjatëm disi, po doli kjo. Po, i të knajsi që komunikuam, nuk e di ju mbajta gjatë, e filluam me partizanin Urani Pano. Po, Urani Pano, jo Urani Pano, po, që... okay. Faleminderit. Që ju kapa, që të bisedojmë bashkë, dhe, ja, bëm diçka apo jo. Faleminderit, po shpresoj, shpresoj sepse edhe me diskutime, me shkëmbime, mendime që të tjera arrijen në një farë mënyrë konkluzione apo jepen edhe idera. Mirëmëngjes me telefonatën e radhës, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju dëgjoj. Mirëmëngjes. Ju dëgjoj me vëmendje, me kënaqësi, po. Orime për misionin. Po? Ne dëgjoj vazhdimisht misionin tuaj, e jeni të ndarur. Por flasin për demokraci, flasin për polici, flasin për bashkëpunim nga populli me policinë. Flasin nga bashkëpunim nga gazetaria me personat. Nuk e di sa është realitet. Ka 8 vite, ka 8 vite që i ndjeku, me vëmendje, politika është interes, atë jetojnë familjet më mirë, vota është e lirë, kur është e lirë, kur është detyrueme ose manipulueme, nuk ka demokraci. Juftoj publikisht, kush ka dëshirë të ndjekë ngjarjen time, dhe që mbaj edhe emrin publik, që se kam bërë para disa vitesh edhe bëj prapë, flasim për pensione, flasim për policinë. Unë i qaj një letër, avokatit popullit, që më zëbarë një ngjarje para 8 vitesh, po bëhen gati 9 vite, që ta zëbarë ngjarjen, që ndohë, me nënë me që letërën, që i kam bërë kërkesin avokatit popullit, ta qajnë policinë me ka putë i shpia. Kjo është demokracia. Kjo është demokracia. I pa iftes, këzitarit, që flasin për pensione, a folë disa herë që kanë hu vitet e punës. Nuk është e vërtet. Më ka marë lek këtë avokati për motërën, ka marë 550.000 lek. E kam qunë që ka të administrative në Tiranë. Kam zërë drejten që nuk ka hu masë një ditë punët. Aja paret mi mori, i banë e kërkesën, nuk i mora paret, edhe që më fa. Duhet dë nëmësoj, tha, që unë nuk kam drejt me kërku paret e drejtën time. Kjo është masakra që bëhet për ditë, Po jam dakord me policinë s'ka përse si gjonë, se ta jam vëzni toni, në motra tona, përse pa policinë nuk i shtetë. Po jo të masakrohen fëmija 13 vjeqë, nga policia t'i vehen kalosht një fëmijës 13 vjeqë në kopë, edhe t'i mos zjarësh drejtësit, kërkosh një pensionë, që ka drejt që është me kancer për herë të dytë, edhe mos jepë asë një drejt, edhe ti vjelesh edhe një, si avokat, ti vjelesh edhe paret, ku të gjithë drejtësia, të kush? E keni numërin tim, ju dhe publikisht, ju kuptova, ju kuptova, ju kuptova, ju nuk... Po që të zjerëm nga të televizora që i flasim për dit nga të gazetarë që i kërkojnë drejten, që të bashkëpunojnë me popull, që i kërkojnë mi demokraci sa ma shnosht, me këto korupcione, me këto padrecina, me të shkele që i si e zotin me dërën rrugë, si po të shkele me makinë, si po të i fole të të masakrojnë. Ok. Si veprojt. Si veprojt të tjilë rrasë, që më fojnë mu që i të shkryministit, për me zgjidhë problemin, kryminisë. Ja, nuk, do më thënë... Gazetarja është me zbarë në gjarin, avokati është në muajtë dërëti. Porra, se cili du të bëjë punën e ti, se edhe në një kompanije tjere, nuk mund të shkruash apo të diskutosh me më të madhin për çdo gjë. Ka halka që shpërndajnë punët, edhe në këtë rast. Për shumë, ku kej problem me policinë, për shumë, jo gjdo gjë tek ministri brëndshëm, se edhe i nuk mund letëzoj do gjdo gjë edhe do presësht e tjere tjere. Ta zëmë, si shumë, e mora. Ka halka tjera, drejtorët që janë... Ashtë normal. Unë i drejtohem policisë, policia nuk pas gjithë problemin. Drejtohem avokatit pobët, nuk pas gjithë problemin. Okej, duhem parë dhe gjitha proceset. Po mua më bërë një gjë për shtypje edhe këtë të them shumë shkurtimisht me gjithë se mbritëm fund.
që të tërë ka drejtues të policisë të rinë të kaluarën thonë i bëjnë thirrje policëve që të bashkëpunojnë në komunitet flas me qytetarët. Unë nuk kuptoj dhe nuk shon në njërën e policë që të flasë me qytetarë dhe të marrë një mendimet të rritirë. Këtu të këne është ngulitur e mëndë e ishtë policë, është aji... Po mjë, unë të jetë e mëjtë tim, unë të jetë e mëjtë tim, edhe nuk e kuptoj që policë të flasë, bëjtë, këshiloj edhe gjitha. Po policë ka, gjobën ka të me njëherë, tjere tjera të nuk di si arogandë, ata që kanë se jo të gjithë. Po e ka urdhë nga lartë, është vetëmi, se është në bërët për ti, është për një vend. Nuk pagun një policimit të regatë 100.000 dek, 500.000 dek. Se kur thonë policimin komunitet, është me qytetarin, me drejtues në mjedit, me tjere tjere, diskutosh, sjarosh, ta këshilosh, ta bësh, tek e fundit, me që kërkojnë vetë. Po mirë, po mirë, edhe përparimi, po? Po, në gjë, edhe përparimi që ka detyre ekstreme, të ekzekutojnë motivet, edhe jashtë i korruptu. Ku të shkojnë na? Jemi, dekord, ne do të luftojmë gjithë mund... Edhe përparimi që ka disa detyre... Pa tjetër, ne sa të mundëm do luftojmë gjithë mund për të vërtetën dhe për gjithur të drejta të ludem. Se cili, me të vetën, me shumë vështirës... Unë dhe bëjmë publikisht në rëzëtni, që cili do kanal televiziv. Po të kuptoj se dhe mbritëm... Në përës ma përvdesi për drejtësi. Po pra po, po dakord. Unë po të them që se po thua qëfar do të bëj me këtë, me këtë, me këtë. Se cili aqë sa ka mundësi vetë në maksimum, edhe pse do mundohet e të tjerë, të kërkoj të afrohet të vërtetës, të drejtës, të gjejatë në një mënyrë apo një tjetër, se kjo është realiteti. Faleminderit për telefonatën, për shëndes, me të vërtet jemi në... Nuk është probleme që të bëjmë vetë gjithësi. Jo, pra jo, absolutisht jo, asë më shkoj fare në dërmënda jo. Po, në që, unë po e drejtojmë disho herë, po lolla në të 7 vite, 7 vite janë shumë. Po, pra po, ju kuptova, faleminderit, faleminderit se me të vërtet jam... Po, është drejtësi, e mërë vinë mërë gazetori, vinë gjykoci, vinë polici, kush dojnë mërë, vinë gjithë probleme, se është problem. Të lutem, gjykoci... Shiko, drejtësia do bëj punën e saj, avokate popullit, punën e ti, gazetarja, punën e ti, edhe tjerë, në një farmëryre dhe halkat janë dara. Të kuptova të falenderoj për telefonatën, për temën e ditës vjoni, së përmet vërtet jam limitet, për temën e ditës vjoni të votoni në sondaj pik të vëbra, janë ndryshuar, janë rinovuar drejtuesit policisë në qarë, që a mendoni zë tjenë ndryshime efikase, pra do të ketë më shumë rende dhe siguria jo që është shumë e rëndësishme, sepse janë edhe produkti një konkursi, pra që është edhe në bazë të meritës.